avokat, më në fund, Edi Rama doli në ato terma ku bashk edhe me Denisin kemi biseduar, në një farë mënyre ka blokuar sot punën e SPAK, ka blokuar arrestimin e Belinda Ballugut me një vendim politik, le themi të paktën me që interpretohet. Si e lexon këtë vendim të kryeministit dhe të Partisë Socialiste? Çfarë do të prodhojë? Tani, ne kishim kohë që flisnim dhe thoshim domethënë që kjo majorancë politike ka ndryshuar në raport me ato çfarë ka deklaruar në këto 7-8 vitet e fundit, duke folur plot pathos se ata e kanë bërë reformën drejtësisë, ata e kanë ndihmuar që kjo reformë drejtësisë të shkojë përpara, ata i kanë bërë ligjet për SPAK-un, për GKK-on, ata e mbështesin këtë drejtësinë e re, le të themi. Madje, po ta vini re dhe vjet, domethënë në gjatë fushatës elektorale, reforma në drejtësi ka qenë si thua një lloj kali beteje e Edi Ramës, si që të kishte mundësinë domethënë të fitonte sa më shumë kredibilitet dhe vota. Sot Edi Rama, duke qenë e pëspari në hall, se është shumë e rëndësishme të them këtë, në hall, sepse e kam shpjeguar edhe herë tjetër, për herë të parë SPAK-u është marrë me një procedurë nga ETZ-ja. Dhe në momentin kur merresh me një procedurë, pra kur bëhet hetimi i një procedure, sigurisht pastaj do shkosh nga ai antari më i thjesht i njësisë prokurimit apo IKV-s dhe deri tek ata që kanë firmosur vendimet. Dhe e kam shprehur dhe i them prap, Belinda Ballugu nuk ka firmosur për hesapin e vet. Ka firmosur më së shumti për hesapin e Edi Ramës. Dhe kjo gjë është parë në dy aspekte të rëndësishme, tek tuneli Llogaras, tek afera le themi e tunelit Llogaras, për mënyrën se si u bë ai tenderim, për faktin domethënë që vetë zëvendës kryeministri Arben Ahmeti e theksoi isha unë Belinda Ballugu dhe zoti dhe kryeministri Edi Rama kur shkuam në takimin në Turqi dhe bëm këtë, pra e gjithë kjo edhe pastaj edhe tek Unaza e madhe e Tiranës. Unaza e Tiranës që është një investim mbi 400 milionë euro, e cila u coptuar në 7-8-9 lote, me qëllim domethënë që tu jepesh nga një kafshat milionasha euro, gjithkund nga këta domethënë oligarkët të cilët janë afër Partisë Socialiste. Kështu që Edi Rama do ta mbronte me istikan Belinda Ballugun sepse po mbron veten e vet. Nuk është se i djeg shumë barku për Belindën, ta heqim nga ekuacioni këtë histori. Sot Edi Rama dhe kjo qeverisje, po më shumë të Edi Rama, sepse ata nuk kanë as edhe një lloj lidhje për te asaj që mendon dhe thot Edi Rama, është vënë në një luftë përballë drejtësisë së re, më së shumti përballë SPAK-ut, dhe sot për te SPAK-ut ka kaluar edhe te GKK-ja, sepse po ta shikoj sot dhe të lexoje mes rreshtas ato çfarë tha Edi Rama në gjatë mbledhjes me grupin e tij parlamentar, u pa qartë domethënë që ai kishte një lloj ngarkese negativiste edhe kur vinte puna tek GKK-ja apo dhe tek apeli me mendimet e tyre dhe këtu sollin në referencë Ilir Beqaj, i cili sipas tij ajo e grupi i strukturuar kriminal tashmë u zhbë totalisht dhe sipas Edi Ramës madje dhe Ilir Beqaj është e kodë domethënë që rri në qeli sepse do duhet dhe për Velien. Pra për Edi Ramën e gjithë kjo histori do duhet të mbyllet këtu, nëse ne bëjmë korrupsion, duhet që ky korrupsioni të mos se kjo video që është pas meja është ai momenti ku Rama e mbyll çështjen. Ka bërë diçka me këtë vendim, Rama, me këtë vendim që ka marrë diçka jashtë ligjit, nuk e përcakton ligji një vendimmarrje të tillë të grupit parlamentar Partisë Socialiste. Tu ngatrohemi. Jo, tu ngatrohemi pse, ta them, ngatrohemi, sepse le themi parlamenti apo qeveria në rasti konkret Edi Rama marrin vendime politike, nuk marrin vendime juridike, se vendimet juridike i merr tjetër kush. Tani nëse do ecim me këtë lloj thakme, atëherë këta kanë gjithë drejtën e Zotit, domethënë ta ngrenë kartonin pro apo kundër. Këtu janë drejtën e tyre të Zotit, domethënë që të thonë ne s'duam që ta arrestohet Belinda Ballugu. Nuk është diçka që këta e bëjnë, që është diçka që po shkelin ligjin me vendimin që po marrin. Por ama është e njëjta majorancë
që ka pasur totalisht një qasje ndryshe jo më larg se sa një vit e gjysmë, 2 vite më përpara, kur ishte për të diskutuar heqja e imunitetit të Sali Berishës. Po ta kujtoni, kryetari i grupit parlamentar aso kohë Bledi Çuçi tha shiko, tha na duhet 1 minutë, jo më shumë, për të marrë një vendim dhe kjo maxhoranca do jetë e tillë, nuk do bëhet kur pengesë. Urdhëroja ku e ke pengesa e parë u bë me Ulta Xhaçkën dhe vijoi tani me Belinda Ballukun. Avokat, si e shikon, si e lexon këtë vendim që ka marrë grupi parlamentar i PS-s për të mos dorëzuar, për mos hequr imunitetin e Belinda Ballukut? Më të është thjesht, pamje është e qartë, tash janë çunat e bulevardit Dëshmorët e Kombit kundër çunave të stacionit trenit. Kjo është për të përdorur retorikën e kryeministit. Çunat e stacionit trenit e ka fjalën për Spakun. Për Spakun. Spakun dhe GKK-n. Kështu që tash janë këta të bulevardit Dëshmorët e Kombit që janë përballë këtyre të stacionit trenit. Kjo është betejë e re. Çunat e bulevardit me çunat e trenit. Po. Kjo është tash këtu kemi arritur. Kjo është betejë. Me Rama sot doli, nëse kishte Ska gjë të keqe të ketë betejë. Absolutisht po. Absolutisht nuk ka gjë të keqe të ketë betejë, por sa kohë betejë ka një logjik. A është ligjore kjo që po ndodh? Ligjore po mo. Nuk po shkelin ligjin. Nuk po shkelin ligjin. Gërmën e ligjit. Frymën po. Se ka një nocion shumë të thjeshtë, dëgjoj. Këshilli i mandateve nuk është gjykat dhe nuk verifikon provat. Këshilli i mandateve nuk merret me cilësinë e provës, se është prova e mirë, e keqe, është shumë e gjatë, e madhe, 6 faqe apo 1 faqe. Këshilli i mandateve verifikon nëse puna e prokurisë bazohet mbi prova apo ka një motiv që është i ndryshëm nga motivi ligjor. Ky është funksioni që ka këshilli i mandateve. Që do të thotë prokuria po vepron mbi baza politike për të cënuar një shumicë politike apo një individ politikisht, apo po ecën bazë një procesi gjyqësor. Po dëgjoj me vëmendje fjalën e Ramës, sot Rama thoshte që futen njerëzit në burg pa vendim gjykate. Kjo nuk ndodh kurrë, nuk ka ndodhur kurrë. Nuk ka asnjëri në burg sot, përfshirë dhe zotin Velia apo ku dijon zotin Meta, merr me radhë zotin Beqja që është në burg pa një vendim gjykate. Jo, pa një vendim formës prerë, besoj ka thënë. Jo, ai tha pa vendim gjykate. Tash ti mund të japësh interpretimin si duash ti, po fjala tekstuale ishte pa vendim gjykate. Arrestohen njerëz pa vendim gjykate. Askush nuk arrestohet në Shqipëri pa vendim gjykate. Gjithë arrestohen me vendim gjykate. Është vendim gjykate si drejt i shtrëmbur është diskutim më vete. Por sistemi gjyqësor nuk funksionon pa vendime, funksionon gjithmonë me vendime. Dhe për të mos dalë nga tema, Këshilli i mandateve sot u mor me cilësinë e provave. Janë 16000 faqe, janë prova të mira, por janë prova të këqija. Nuk është ky funksioni që ka. Funksioni i Këshillit të mandateve është ruaj funksionalitetin e parlamentit nga cënimi i një pushteti tjetër në rast se ky pushtet vepron jashtë kuadrit ligjor. Po vepron politikisht, po cënon politikisht prokuroria e parlamentit. Ky është funksioni që ka Këshilli i mandateve. Dhe në këtë kuadër, raporti i Këshillit të mandateve është po, puna e prokurorisë është e bazuar mbi ligj, ka prova të mjaftueshme dhe kur themi prova, jo prova në cilësi, prova në sasi, për të provuar që ekziston. Ska pra prova. Këtu ishte argumenti kryesor. Ska prova. Sipas ekspertit të Partisë Socialiste, ska prova. Një sekond, tu tash se ky është debati më i madh. Çdo thotë nuk ka prova. Këtë u rrëzua, ky është argumenti që u rrëzua. Prit, se ky është argumenti që më thënë kërkon debatin më të mirë të mundshëm. Çdo thotë nuk ka prova, do thotë prokuroria nuk solli asnjë shkresë, asnjë fakt, asnjë rrethan, apo këto shkresa, fakte dhe rrethana në cilësimin e PS-s nuk janë të mjaftueshme për të çuar keqje imunitetit. Se ky është debati. Po. Dhe kjo është diferenca e madhe. Këshilli i mandateve nuk vlerëson cilësinë e provave, që do thotë kjo prova është e mirë apo e keqe, kjo prova mjafton për të hequr imunitetin. Këshilli i mandateve vlerëson a ka prova, a ekziston prova. Dhe kur themi ekziston prova, do thotë a më ka sjellë prokuroria më 5 shkresa me të cilat provohet që ekziston mundësia që të ketë një hetim penal për këtë çështje? Kjo është detyra që ka Këshilli i mandateve. Ajo që bën zoti Manjas dhe bashkë me të dhe gjithë pjesa tjetër e PS-s është thonë këto provat ekzistojnë, por nuk janë të mjaftueshme për të hequr imunitetin. Se nuk thotë një që nuk ekziston prova. Jo, ata thanë që s'janë prova fare. Ky është dallimi. Këtu kthehemi ke cilësia. Sepse nuk mundet Këshilli i mandateve të dëgjoj. Pra, dakor, po unë po them çka ka thënë pala sot. Sot ato nuk janë prova fare. Ne nuk kemi marrëdhënie palë, ne kemi marrëdhënie me shikuesit. Çështja është e tillë. Edhe sikur dhe duhet marrim, më thënë, vimësinë logjike të procesit. Po marrim rastin që Këshilli i mandateve dhe Parlamenti më mbrapa vendos ta heqë imunitetin. Heqja e imunitetit nuk çon detyrimisht në një mas. Hap rrugën procedurale që ti shkosh në gjykatë dhe ta kërkosh masën. Dhe gjithë këto provat që prokuroria çon në Këshillin e mandateve i nënshtrohen shqyrtimit gjyqësor, dhe është gjykata që thotë janë të mjaftueshme këto prova për të marrë një masë apo nuk janë të mjaftueshme.
që do të thotë në thelb, cilësinë e provave nuk e vlerëson Këshilli i Mandateve, e vlerëson gjykata në raport me marrjen apo jo të masës. Gjykata thotë këto provat janë të mjaftueshme për të marrë një masë sigurimi personal që është arrest me burg apo arrest në shtëpi, ose nuk janë të mjaftueshme. Këshilli i Mandateve është aty për të garantuar që procedura nuk është në keq besim, që do të thotë prokuroria nuk po vepron me një motiv të ndryshëm nga motivi ligjor. Dhe përgjigjen e kësaj gjëje nuk ja jep raporti PS-s. Se kjo është përgjigja e vetme që duhet t'jap raporti PS-s. Prokuroria po vepron në mirë besim, po zbaton ligjin dhe po ndjek gjithë procedurat ligjore, apo prokuroria po vepron në keq besim dhe ka një arsye tjetër që është arsye politike për të cënuar identitetin apo individin apo funksionalitetin e parlamentit. Dhe ky është thelbi i gjithë diskutimit. Ajo që ka ndodhur se duhet t'i themi gjërat siç janë kuptimin e duke spostuar pjesën morale të fabulës. Të dy juristët e pranuan që PS shfrytëzoi hapësirën ligjore, pra nuk është se ka bërë diçka në tejkalim të... Ja, po thuhet gjithë fjalin. Po pra kjo ishte apo jo? Po, kjo që ndodhi sot, hapësirën ligjore pra. Një vit e gjysmë ke kishin për ta shfrytëzuar hapësirën ligjore. Nuk donte atëherë, tani donte ta shfrytëzonte. Po thuhet njerëzve. Po patjetër. Pra politika është kthyer të bëj politikën. Jo. Politika është kthyer të mbrojë të korruptuarit, thuaj. Jo, një sekondë. Një sekondë mos se këto do ta vërtetojë gjykata. Tani le ta çoj unë. Nuk jemi në gjyq. Këtë po them edhe një herë. Jemi në parlament. Politika nuk mund të vetë sakrifikohet zotëri. Po ku ja i duhet sakrifikohesh. Edhe një herë po tani. Më lër ta çoj deri në fund tezën apo jo? Po nuk të le të thuash gjërat që nuk qëndrojnë. Jo, qëndron. Ka një pushtet politik, një pushtet gjyqësor, ka dhe një pushtet mediatik, është dhe pushteti i katërt që është pak a shumë është parlamenti, dakor? Në këtë rast, politika me parlamentin është bërë një tani në këtë. Dhe sot Partia Socialiste tha, ose më mirë, po marr atë aspektin juridik të Manjës, se dëgjova me vëmendje dhe le të themi se si PS-ja sepse Rama më tepër mbajti qendrimin politik me ato gjërat që ai thot. Po Manja tregoi ose më mirë sfidoi Spakun sot, duke rrëzuar sipas PS-s, i tha Spakut 3 gjëra. E para, akuza që ke sjell këtu nuk meriton për ta çuar në arrest Pandeurën. Dhe kjo është cilësi. Dakor. E dyta, nuk ke akuzë tjetër që tjetë e rënd. Dhe kjo është cilësi. Dhe e treta, nuk ka akuzë për intimidim të dëshmitarëve. Kjo është gënjeshtër e madhe. Dhe kjo është cilësi. Prit pra. Gjitha kanë cilësi. Dakor pra. Unë duhet letë të flasësh. Po lere pra ta çoj deri në fund. Ta mbaroj Denisin. Pra, i tha, prandaj se duhet marr atë metaforën se ishte e bukur shumë ajo metafora e çunave të andej dhe këtej. I tha çunave të trenit që zotrin ju jeni të paaftë. Ky ishte thelbi sot, i zojt Manja. Këta që i votoi ky. Po prit pra këtë, po mirë pra këtë i tha tani. Tani janë pa afta. Po këtë i tha pra. Dhe ishin të aftë. Po këtë i tha pra dhe unë jam shumë i lumtur që ja tha këtë. Nisi nuk është zëdhënë si Ulsi Manjas. Një sekondë zotëri. Po jo, Ulsiu nuk e ka këtë kapacitet analitik që bëjmë ne këtu. Ti je i bindur për këtë. Okej. Nga gjitha që kjo ishte më e bukur që ka thënë. Atëherë, prit pra çfarë ku duhet dal. I tha Spakut je i paaftë. Okej. Dakor? Zoti Manja bashkë me zotin Balla dhe Ramon i tha jeni të paaftë. Bravo. Tani kjo për mendimin tim, kjo është gjëja më e mirë që ka ndodhur. Pse? Sepse nëse ti akuzon dikë për paaftësi, ai duhet reagojë. Dhe sot ne jemi në atë që është betejë mes mazhorancës dhe Spakut. Dhe unë shpresoj që Spaku të reagojë të rrëzoj akuzat për paaftësi. Ka që thjesht është. Jo, ka që thjesht është. Po i thua grupit parlamentar të PS-s, që 90% e të cilit sot është në Spak, grupit parlamentar. Nuk është 90%, mos ja fut kot tani. 80. Po çfarë si e ka? Po, okay, sa duash ti? Të dhuj 1% që të bëj shefin, ha. Po tani çfarë lidhje ka kjo? Pra ti po i thua ata, boju ti Spakut, po i thua boju parti politike. Po jo parti politike, o zotri. Po çfarë i thua? Po a tha 3 gjëra ai. Po. Akuza që ke nuk bën tha. Atëherë ti çoj një akuzë që bën për heqje. Po e ke gabim pra. Edhe një herë pra tani mos ram dakord që këtu qendrimi politik i PS-s është për të mos dhënë më heqje imuniteti. Kjo është pra tjetër. Jemi dakord që qendrimi i PS-s është rafrektar.
Ora është qendri politike olla, nuk do më. Thuaj shqiptarëve. Po patjetër, po e tha vetaj pse ta them unë. Po Rama këtë tha sot. Ore ti ke je thirr këtu për dhënë analizë. Po të them pra dhe unë. Zëdhënësin e Ramës. Po të them pra dhe unë edhe një sekond tani. Rama u tha sot qytetarëve që nuk do ketë më heqë imuniteti me se kështu dua unë. Me këto, jo se dakord edhe se kështu dua unë. Kjo në fund është qendrim politik në kuadër të gjitha hapësirës ligjore që ka Rama në parlament. Po ti po ndryhyn tek te puna e SPAK-ut dhe drejtësisë, thua ky është qendrim politik. Këtu po delte pjesa ime e dytë analizës. Është ndërhyrje. Nuk është ndërhyrje kjo. Rama i tha, zotri, unë nuk ndërhyj në hetimin që bën ti. Por Rama nuk do të lejoj më që të shkosh në arreste të politikanëve të këtij parlamenti. Nga një të lutem. Atëherë këtu detyra është e SPAK-ut. Okej pra. Në qoftë se SPAK-u nuk bën asnjë veprim, sepse edhe unë këtu kemi qenë Beleski qenë dhe në studion time që një ish prokurorëve të nderuar e ka pohuar që SPAK-u me atë çështje që ka pasur zonës kryeministja, akuza absolutisht duhet të kishte një tjetër akuzë. Po, ata ish prokurorë që thret ti i ka hequr vetingu ata. Dakord, ne po flasim për analizë juridike. Juridike duhet i brojtur. Tani prandaj them unë, betejat, luftrat dhe betejat janë gjithmonë në favor të publikut dhe këto ja them me kënaqësi publikut. Në qoftë se qeveria, ekzekutivi, majoranca i ka shpallur luftë SPAK-ut, ku ma gjen, thot populli. Bravo. Sepse SPAK-u duhet reagoj. Se ndryshe si do reagosh ti tani, ti s'ke gjë në dorë asun. SPAK-u tani të bëhet parti politike sipas Denisi që jo parti politike më, reagoj sipas hapësirës ligjore. Dëgjoj një sekond që jemi në këtë pikë. Po. E para një sot, lajmi që ka dalë nga SPAK-u është që në raportin për vitin 2025, që sapo ka dalë, SPAK-u për herë të parë thot ka ndërhyrje nga ana e politikës në raport me ngushtimin që duan t'i bëjnë veprave penale të cilat ka në dorë SPAK-u. Raporti për 2025. Rapporti për 2025. Po çfarë lidhje ka kjo me çështjen? Ja, urdhra pra. Po këtë çështje po flasim me ndërhyrje. Kjo është gjë shumë e rëndë, sepse po ta vësh re, në asnjë nga 5-6 raportet të mëparshme nuk ka pas një lloj një tok fjalësh të tillë. Një. E dyta, ti po më thua mua as nuk ka prova të reja. Tritan Premçi dhe Klodian Braho në momentin kur shkuan në komisionin e thot PS-ja më zotri. Po mirë dakord, unë tani po them atë që thot PS-ja e ka gabim. Ka dalë aty dhe e ka nxjerr kështu. I tha, unë jemi në hetim sipër. Dhe nuk mund të nxjerrim emra, sikur nuk mund të nxjerrim jo se është sekret jetimor. Por tha që ti ta besosh që ka pasur njerëz, persona të cilët kanë kërcënuar dëshmitarët, meqense ti se beton ta lexoj ta pa këtë emrin këtu. Po dhe Manja tha se janë prova. Sot e tha. Po këtë po them bra. Ore di Manja mund të thotë që fluturon gomare kur ti tani do ta besosh. A do të ecim atë çka ka ndodhur tani? Do analizojmë faktet si bllokohet kjo situatë mos zotri. Tani nëse do ta bësh është e keqe PS-ja. Ka mundsi. Po nuk ka mundsi unë nuk flas për PS, nuk flas për. Sa vite ke që thua është e keqe PS-ja? Ke ja 15 vite, 20 vite? Ke. Po ka se ata votojnë prap, nuk është ky problemi që të themi që është e keqe PS-ja. Do them si zhbllokohet situata. Enver Hoxha votohesh më, mirë, në rregull pastaj, okay. Enver Hoxha votohesh më. Ne po them, mirë, në rregull. Atëherë PS-ja është e keqe, po le të fitojë zgjedhjet. Po unë po them këtë situatë si do ta zgjidhësh ti? Po si ja jap punë votën, më ja jep ti votën. Mirë, dakord, ja jap punë, dakord. Po ti më. Okej. Mos u merr me atë punë tani, pse hidhesh kot? Avokat, vazhdo me këtë. Po të thosha, për sa i përket provave, e para një nuk e ka tagrin që të merret me provën në vetvete. Po ja që e tha pra. Po ja që e tha burri. Ore ti tani ai mund të ngrihet në. Po ec më tutje çfarë do bësh pra? Mund të ngrihet në kulmin e ignorancës së vetë dhe të thotë broçkulla burr tani do të besoj atë unë. Okej. Po ai do bëj politik, më do japi argumente. Në rregull është. Unë po them gjë. Dhe unë po mundohem që tu them shqiptarëve që këtë palo. Po, nuk qeverisë mos e votoni. Mos e voto mos u me ta vlla. Sepse ja dha e para. As nuk u fare nga thirrja jote. Nuk ka cilësi fare, sepse po të kishte të njëjtin gjë, do ta kishte bërë me Berishën, thoshte, ore na sin çik prova për këtë Berishën. Ti shikojmë, ka prova për Berishën që doni ta fusin brenda juve? Po, na ardhi një pyetje kam, të lutem. Më jam malëse është pyetje interesante për zgjidhjen se unë këtë e kemi dëgjuar. Në mungesë të një opozite, mungesë totale të opozitës. Fajin e ka saliu tani. Po prit nuk thashtë pra. Cila është zgjidhja që mund të kundërvihet këtij qendrimi politik të PS-s? Kjo është pyetja. Kaq.
ka të zgjidhje këtu. Mirë, okay. Unë thash që ka një zgjidhje, ti thua s'ka zgjidhje. Ky është zgjidhje. Po zgjidhje pra është. Avokat, po mbaroj atë argumentin. Po le ta mbaroj sepse po ndryhi 3 herë, të njëjtin gjë nuk e mbaron biseda. Denisi jo unë se tash. E para nuk ka zgjidhje Denis, mirë, sepse pushtetet janë ndara. Drejtësia bën një punë e vet, legislativit vetën, ekzekutivit vetën. Nuk duhet të kthejmë neve SPAK-un tani në parti politike me qëllim që të gjejmë siamezin e kundërt të Partisë Socialiste me qëllim që të gjejmë zgjidhjen këtu. Nuk është kjo. Mirë, dakord. S'ka zgjidhje, e mbyll diskutimin pastaj. Se ti nuk duhet ta pranosh këtë. Kurse ti do thresësh me patjetër SPAK-un, ti thua hajde ti si SPAK, ktheu në forcë politike dhe futi gjithë ta në burg sepse e ka bërë pak fare. Vazhdo çështjen më kaq. Atëherë po të them një herë tjetër. Vazhdo çështjen më, jo një çështje 4 vjet. Me sa për kaq e thjesht është. Po më merr me këtë burse e ke parasysh vjen tek fjalët e mia çdo dorë për dorë. Të po them bra. Dorë për dorë vjen tek ato që flas unë lodha duke folur. Më dëgjoj një sekond, mos bëj grinjarin kot. Mirë, okay. E para ta tha Kthupi që këta nuk kanë asnjë lloj tagri, as moral, as qytetar, as politik që të merren me këtë me provën. E kaluar bie dakord. E dyta, të ka dalë zotëria Dritan Prevçi dhe Klodian Bravo dhe tha 35 vite burg tha. Rregull, sepse kjo zonja ka 9 herë shkelit të barazisë në tendera. Jo 1, jo 2, jo 3, jo 4, 9 herë. Dhe e treta, në qoftë se unë, si avokat, si qytetari këtij vendi, jo të kisha 9 herë, po tek 1 herë, të kisha afirmosur për atë tender 50 milion euro që t'i kalon të Retit, ty apo Rezartit, të siguroj që më kishin hedhur çelsat në Atlantik, apo në Pajsor, ku është më thellë. Pra tani mos bëjmë domethënë sikur këtu po gëlon demokracia, drejtësia, dhe neve kemi këtu këto po të thash, shkëputu nga tezat moraliste, ti do vazhdosh aty te morali, po morali është pra. Po vazhdon. Ora është i lishë vendimi sot i PS-s. Fushat, më gjeni. Unë ardhi, është i lishë vendimi i PS-s. Do më gjosh? Po. Edi Rama, po vazhdon fushatën që ka filluar sot e 1 muaj e 2 muaj, që të ndryshojë kodin e procedurës dhe kodin penal. Herën e kaluar ta thash online, tani po ta them live nga kjo studio me live kam shkuar në Bruksel me gjasmet për të krijuar një grup të ekspertësh. Me gjasme, nuk sigurisht do i paguaj shteti shqiptar ato. Për të bërë udhëzimet e reja të kodit të ri penal dhe kodit procedurës penale, të cilat përkojnë me rrudhje të kapacitetit të veprave penale për SPAK-un, me ullit marzhit të dënimit për korrupsionin pasiv dhe aktiv, me heqjen fare depenalizimin e shpërdorimit të detyrës, me qëllim që gjitha këto vepra penale të shkojnë në marzh të dënimi jo më shumë se sa 5 vite, dhe kur është në bazë kodit procedurës penale tonë, kur ka një dënim poshtë 5 viteve, kodi jonë parashikon dënim alternativ, që do të thotë nuk shkon fare në burg, as i ditë vetëm, pavarësisht dëmit ekonomik të madh që mund të kesh bërë. Dhe për këtë gjë, po ka thirrë në aleancë vëllain e Marta Kos, komisionera për zjerimin. Pra, ky ekspert i famshëm do jetë Drago Kosi. Dhe nesër tani do ngrihet Brukseli zyrtare dhe do thotë, shikoni se po ndërhyni te SPAK-u. Dhe ky birkuja jon do ketë gjithë tagrin të thotë zotëri, po vllai jot pra po e bën këto. Pra e kuptoni, domethënë se sa pinzare është lufta që po bën kjo maxhorancë në raport me atë që do t'i bëjnë SPAK-ut dhe këtë lajm që t'ia bëj qefin Denisi deri në fund. Dhe këtë lajm përpara se të vitet tek unë ka qenë ja 30 herë tek zyra e Berishës. Dhe Berisha nuk i ka hapur gojën fare, sepse i intereson dhe atij që SPAK-u të çbëhet ose të nëpërkëmbet. Po ku është kjo BE-ja dhe SBA-ja në raport me këtë vendim që ka marrë Rama sot? Atë thash. Po ma the, dakord. Atë thash. Marta Kos është komisionia për zjerimin. Vllai në Marta Kos ky i thotë domethënë hajde do t'jap sa lek tani dhe do ta bësh kodin penal si dua unë. Zoti Kthupi, çfarë rrugë do të ndjek tani SPAK në lidhje me quarjen para drejtësisë, duke qenë se Rama sot vendosi të mos e lëshoj imunitetin e zonjës Balluku. Çfarë rrugë ligjore, çfarë mundësish ligjore ka sot SPAK për të shkuar me shpejtësi drejt një vendimi që ta çojë zonjën Balluku prapa hekurave? Çështja e sotme nuk ka lidhje me hetimin. Ose më saktë,
nuk ndikon drejt për drejt procesin hetimor. Ndikon mundësinë që hetimi të ndotet, do të thonë që të pengohet apo një pjesë e provave të prishin apo dëshmitarët intimidohen, por nuk cënon aftësinë e prokurorisë për ta çuar hetimin përpara. Do të thotë, ajo që prokuroria shkoi duke kërkuar në parlament ishte heqja e imunitetit me qëllim që të ruajë procesin hetimor. Me sa duket, procesi hetimor do vazhdojë të zhvillohet në kushtet e mos heqjes imunitetit, por kjo nuk e pengon SPAK-un që ta vazhdojë procesin hetimor dhe ta çojë çështjen për gjykim. Kjo është detyra që SPAK-u ka sot, që të përfundojë një hetim sa më të mirë të mundshëm në kushtet ku është aktualisht, dhe këtë proces hetimor në momentin më të parë ta çojë për gjykim në gjykatë. Kjo është ajo që SPAK-u duhet të bëjë. Dhe këto janë mekanizmat ligjor që ka SPAK-u. SPAK-u nuk ka mekanizma të tjerë. SPAK-u kjo është rruga. Për fatin e mirë dhe të keq ka vetëm mekanizmin ligjor, që është të vazhdojë procesin hetimor dhe dokumentoj pra sa është mundur. Nëse vazhdon në këto kushte ku jemi, në këto, le të themi, për të ndjekur procedurën që duhet ndjekur, ato hapat e duhur ligjor, sa mund zgjas deri tek një vendim i formës prerë për personin Ballukun? Kjo është në varësi të procesit hetimor. Duhet përfundoj procesi hetimor, shkoj çështja për gjykim. Nëse ndjekim Nëse shkon për gjykim, sërish varet nga lloji procesi, do të jetë proces me gjykim shkurtuar dhe proces gjykim e këtyre që ka normal sa deri në çpike çon kjo një vendim të drejtësisë për Ballukun. Hajde të bëjmë një kështu shtim fallë në fakt, do të themi 2 deri në 3 vjet. 2 deri në 3 vjet. Që t'jemi Minimalisht. Duke pas parasysh sjelljen e zotit Velia me procesin gjyqësor, mund zgjasë. Është vetë Velia, është atë që bën Berisha, Meta, të gjithë tentojnë ta zvarisin procesin. Ju referova zotit Velia si ishte rasti më i freskët. Jo e qartë, po them, nuk e di se edhe unë se kuptoj pse tentojnë ta zvarisin procesin gjithë këta. Sepse është miza nën kësul. Kushdo që është i pafajshëm tenton të mbarojë një proces sa më shpejt, shkojë debatojnë mbi provat, diskutojë dhe shpall zgjedh pafajësinë e tij në një vendim gjykate. Tuka ne politikanët nuk e konsiderojnë veten të pafajshëm dhe tentojnë të zgjasin proceset sa më gjatë, të shtyjnë kohë, me idenë që do harrohet fakti që është një proces gjyqësor. Ndërkohë, si e lexon këtë vendim kryeministit Rama? Shpallje lufte ndaj SPAK-ut? Jo, është shpallja ka ndodhur. Kjo është akti i parë i luftës. Ku janë garantorët e SPAK-ut? Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Nëse ne presim që garantorët të dalin dhe të mbrojnë me flamur SPAK-un, kjo nuk do të ndodhë. Po e kanë bërë. E kanë bërë duke mbrojtur SPAK-un, po jo duke sulmuar kryeministin për veprimin që e bën ndaj SPAK-un. Keni parasysh një gjë, kur McAllister erdhi në Tiranë, tha vetëm një fjali, që zgjidhja e problemit Balluku është brenda kryeministrisë dhe është një zgjidhje politike. Që do të thotë, ne nuk mund të kërkojmë zgjidhjen gjithçka nëpërmjet ligjit dhe gjykatës. Zgjidhje politike do të thotë që veprimet do të jenë politike për të luftuar korrupsionin. Nga gjithë fjalimi i Ramës sot, një fjalë më ka mbetur në mendje që tha askush si ne, jo, nuk ishte fjalimi sot, ishte një fjalim para 2-3 ditësh. Askush si ne në Ballkan nuk po e lufton korrupsionin. Nuk është e pavërteta gënjeshtra më e madhe që mund të thuhet, sepse ne nuk po e luftojmë korrupsionin. Duhet ndajmë 2 parime. SPAK-u nuk lufton korrupsionin, ndëshkon korrupsionin. Që do të thotë korrupsioni ka ndodhur dhe ti mbasi arrin ta provosh që ka ndodhur, përpiqesh ta ndëshkosh. Lufta ndaj korrupsionit do të thotë mos lejosh që korrupsioni të ndodhë. Ndërkohë në Shqipëri korrupsioni jo vetëm që nuk luftohet, por është kthyer në sistem. Ti nuk je më në kushte një korrupsioni që ndodh sepse një drejtor i caktuar vendoset korruptohet apo një ministër vendoset korruptohet. Je në kushte kur korrupsioni është kthyer në sistem brenda modelit qeverisjes. Kjo qeveri nuk funksionon dot ndryshe. Nuk di më të funksionojë ndryshe. Ka harruar se si funksionon një qeveri normale kur ti jo për çdo gjë duhet korruptohesh. Çfarë pasojash mund të ketë kjo qeveri për këtë vendim që ka marrë? Pasojat janë gjitha vetëm politike. Që lidhen me politikën 2 plançe. E para punës brenda vendit, e dyta është në marrëdhënie me partnerët ndërkombëtar. Do të kemi parasysh një gjë. Gjitha sondazhet e fundit tregojnë 2 fenomene në raport me qytetarët e Republikës së Shqipërisë. I pari është që çështja më e rëndësishme dhe ndeshmëri më të madhe dhe ajo që shqetëson më shumë qytetarët është korrupsioni. Është numri 1 në renditjen e gjithë hallave që kanë qytetarët shqiptar. Dhe e dyta që institucioni më i besueshëm në Shqipëri vazhdon të mbetet SPAK-u dhe GKK-ja. Do të thotë përtej çdo institucioni tjetër. Që tregon diçka, që për qytetarët jo vetëm korrupsioni vetvete, por dhe lufta ndaj korrupsionit janë çështjet kryesore të ditës. Dhe gjitha veprimet e kryeministit që shkojnë sot përkundër drejtësisë në luftë hapur me SPAK-un dhe me GKK-n, prodhojnë vetëm një gjë, prodhojnë vetëm një efekt politik. Sot kryeministi nuk mund dalë dhe të thotë më shqiptarëve që unë jam krijues i drejtësisë së re, unë jam kalorësi i bardhë që e ndërtova drejtsinë dhe i dorëzova shpatën. Pse? Sepse sot nuk është më në ato kushtet kur ishte.
sot është në kushtet e një lufte të drejt për drejt, e ka shpallur luftën dhe e ka shpallur kohë përpara. Sot jemi në fazën e veprimeve aktive. Tentoi nëpërmjet gjykatës kushtetuese, po tenton nëpërmjet ndryshimit të kodit procedurës penale dhe së fundi vendimi final që është ka lidhje me këshillit mandateve është akti i fundit i radhës, por nuk është i pari. Lufta nuk filloi sot, lufta ka filluar që në nëntor. Lufta ka filluar edhe më herët, ka qenë më e heshtur, më e kamufluar, dhe kur kryeministri ditë thoshte nuk guxon asnjë prokuror të vit të marrë telefonin tim. Një kryeministër nuk flet në këtë gjuhë kundër një pushteti tjetër që ka të gjitha drejtat zbatoj ligjin si e gjykon ai. Ne kemi sistem gjyqësor që ka, është kështu siç është. Dhe nuk mundet që kryeministri dalë dhe ta tankohet për sistemin gjyqësor, ndërkohë që ka të gjithë elementat për të ndryshuar ligjërisht sistemin nëse nuk është dakord me këtë sistem. Por ne kemi pranuar që të gjithë bashku që sistemi gjyqësor në Shqipëri funksionon në këtë formë, që do të thotë gjykata e apelit ka drejtë ta ndryshojë akuzën, ndryshe nga ç'pretendon kryeministri. Ka drejtë ta rëndojë akuzën, sepse kjo është tagre që i kemi dhënë me ligj. Dhe ti nuk mund dalësh sot dhe ta ankosh që pse gjykata bën këtë gjë se po e bën keq. Kush je ti thuj? Nuk ke tagër ti ta bësh të gjë, sa ko ligji ja lejon gjykatës. Sikur se themi sot që ajo që bën kryeministri është e ligjshme, po është e pamoralshme politikisht, ajo që bën gjykata është gjithmonë e ligjshme. Gjykata nuk e shkel ligjin. Gjykata mund ta interpretojë ligjin në formën që ajo e mendon, por nuk e shkel sikurse pretendon kryeministri. Dhe prandaj them që sot jemi kushën në fazën e akteve mbas akteve mbas akteve. Akte të forta politike në kuptimin e sepse kështu lexohen, po puna është ku do të shkojë kjo luftë? Çfarë do të prodhojë kjo luftë? Ke përballje finale. A do të shkojë tek Por do ta shikojmë gjën nga ky këndvështrim. Sot që flasim, kryeministri Rama i ka mbaruar gardhi i mbrojtjes përpara tij. Sot është i për vetëm përballë Spakut. Askush nuk është më që të sakrifikohet për të. Dakor. Ministrat e rinj dhe zëvendës kryeministri e re do kohë që të arrijë në fazën kur mund të sakrifikohet për Rama. Kështu që i vetmi sot përballë drejtësisë është Rama. Dhe Rama do bëjë gjithçka pas një kufizim për të mbrojtur veten dhe pushtetin personal që ai ka. Dhe kjo është fatura që duhet të paguajë pastaj përballë qytetarëve. Qytetarët në këtë pikë duhet vendosin, preferojnë të kenë një kryeministër të korruptuar, por që e mbështet drejtësinë, se ky ka qenë fabula e 2025-s, apo preferojnë të kemi një kryeministër të korruptuar, i cili sot është në luftë frontale kundër drejtësisë për të ruajtur pushtetin e vet. Po sigurisht qytetarët do ta vendosin. Atë që thash pra. Qytetarët do ta vendosin. Unë ndryshe nga Denisi kam një problem tjetër. Dhe problemi i këtu është që fatkeqësisht, për fatin tonë të keq, ky antagonizmi theksuar politik ka detyruar rreshtimin në dy kampe politike. Kampi është pro dhe kundër Berishës dhe pro dhe kundër Ramës. Këto janë dy kampet politike që kemi sot në Shqipëri. Dhe për fatkeqësinë tonë si qytetarë, këto dy kampe konvergojnë një pikë, kanë një pikë ku bashkohen, që është lufta kundër drejtësisë. Kështu që tani qytetarët duhet të kuptojnë një që nuk mundet të vazhdojmë të jetojmë në këtë realitetin në cilin të gjithë këta faktorët më të fuqishëm politik do bëhen bashkë kundër drejtësisë për të mbrojtur veten e tyre. Të na duhet krijojmë një realitet të ri ku qytetarët kuptojnë që nëse duam vërtet që drejtësia të funksionojë, dhe kur themi drejtësia të funksionojë do të thotë që ne të luftojmë korrupsionin, që ne si shoqëri të rritemi dhe dalim nga kjo faza e tranzicionit 35 vjeçar, na duhet dalim jashtë këtij binomi dhe të mbajmë të dy këto personazhet përgjegjës. Verdikt politik është. Qytetarët e kanë pas gjithmonë dorë. Qytetarët janë treguar gjithmonë shumë të mençur, ndryshe nga unë mendoj që qytetarët shqiptarë janë mjaftueshmërisht të zgjuar për të kuptuar kur është nevoja për. Spaku u kriju prej pafuqisë qytetarëve. Spaku nuk u krijua prej pafuqisë qytetarëve, Spaku u krijua për të imponuar politikën për të shkuar në këtë pastrim. Sistemi binar i realitetit tonë nuk është një sistem që u krijua dje, ka 35 vjet që ndërtohet, dhe çuditërisht ne jetojmë në 35 vjet. Po Spaku nuk është produkti politikës shqiptare, Spaku është produkti faktorëve ndërkombëtar dhe nuk është Shqipëria rasti izoluar në cilin u krijua Spaku. Shqipëria është një rast i përsëritur në cilin krijohet. A do ta mbrojë faktorin ndërkombëtar atë krijesën e vet? Kjo është pyetja. Nuk shoh në një moment në cilin faktori ndërkombëtar ka çeduar në të mbrojtur krijesën e vet. Unë kam pas gjithmonë bindjen që faktori ndërkombëtar qoftë publikisht, qoftë jo publikisht, qoftë mbi rrogos, qoftë në rrogos e ka mbështetur punën e Spakut në çdo moment. Pavarësisht të gjithë tyre luhative në politikën ndërkombëtare, mendoj që puna që ka bërë faktori ndërkombëtar me Spaku ka qenë gjithmonë në të njëjtin nivel. Do jetë bllokimi i integrimit një nga
pasojat apo mjetet e presionit që do përdor Bashkimi Evropian në raport me... Nëse do të marrë në analizë të dy progres raportet e fundit, do të shikoni që i vetmi element pozitiv në dy progres raportet është vetëm puna e drejtësisë së re, dhe specifikisht spagu dhe GKK-ja. Si në luftën kundër korrupsionit, si në luftën kundër trafiqeve, si në luftën kundër krimit organizuar. Nëse ka një notë pozitive konstante është vetëm spagu dhe GKK-ja. Që do thotë, nëse ne sot flas politika do të fillojë të vendosë shkopit në rrota spakut. Avokati Leonard Karaj e dha skenarin. Skenari është, skenari politik është i qartë. Kur do pengoj realizimin e këtij skenari? Nuk është skenar, ai ka po e vën jetë. Është plan. Është strategji. Është strategji që ka filluar. Nëse shkojmë në këto ujëra ku thot avokati, reforma në drejtësi nuk ka asnjë vlerë, nëse korrupsioni zbret në ato nivele, se ne presim që të rritën dëshushmëria. Nëse shkojmë në ato nivele, atëherë spagun i kanë hequr dhëmbët. Në kuptimin e pafuqisë për të kafshuar. Ne dim vetëm çfarë strategjie po ndjek Pala që po e sulmon spakun. Mbetet për të ardhur çfarë strategjie ka Pala që po e mbron spakun. Dhe një nga Pala që po e mbron spakun është Blenet 4 tu. Dakor, po vendimi që ka marrë sot kryeministri është i vendim që kryeministri mori vendim dhe për të ndryshuar kodin e procedurës penale dhe prap ka ngec aty dhe nuk po e çon përpara. Kjo është shumë flagrante. Do ta çoj, unë jam shumë dakord me që do ta çoj. Po do ta çoj si thua ai. Po në raport me entuziazmin fillestar, i ka rënë entuziazmi. Prandaj thash që duhet të kalojmë ato çfarë është e mirë apo e keqe dhe të shohim se si kalohet, sepse siç e thash për real politik, për Rama shfrytëzoi që se kishte bërë deri tani një hapësirë ligjit dhe s'ke çaj thua, madje ne këtu kemi qenë që është jashtë sensi që të presësh 3 muaj për t'i dhënë një përgjigje një kërkese. Po ai e la sepse ashtu e kishte qasjen e tij politike. Tani këtu me drejt tha zoti Kthubi që janë dy element që mund të konsiderohen pasojë për këtë vendimmarrje politike. Elementi i brendshëm, pra në elektoral, që unë mendoj që pasojë elektorale Rama nuk ka. Kur them nuk ka, jo se mund të ketë një rënje, po jo që të rrezikojë pushtetin përballë opozitës dhe këtu siguracioni... Opozita është të njëjtë frekuencë me... Jo vetëm aq, po është shumë më rënd. Pra, opozita përveç se ka problemet me drejtsinë, është e rënd edhe në performancë. Dhe atë që kemi thënë, siguracioni përjetshëm i Ramës vazhdon të jetë Berisha. Dhe këtë Rama e di. Tani ajo e vetme gjë që Rama ka bërë në këtë periudhë, duke kërkuar kohë, ka qenë matematika, llogaritja e pasojës ndërkombëtare të këtij veprimi. Se padyshim ai e tha zoti McAllister, e tha që është test kritik. Kështu që edhe Rama është i pari që e ka dëgjuar këtë, jo ne. Nga kjo pikpamje, Rama ka bërë llogarit dhe me sa duket i dalin që nuk besoj, duke patur parasysh dhe konjunkturën ndërkombëtare, që ky element do jetë pengesë për integrimin. Po edhe nëse do vonohet pak integrimi, në me rregull është 2030 e ka. Kryeministri ka thënë që ka kohë. Te kalohet ky moment. Tani këtu, prandaj thash insistova me Leonardin, jo për të thënë që ky ishte një veprim i dur që bëri mazhorancës, se në fundit vet ka thënë që çdo kërkesë që do vinë do ta respektojmë, por ajo është në drejtë vet. Tani këtu në popull nuk ndikon kjo gjë. Pra po të bëjmë nesër zgjedhje, PS-ja fiton prap. Si në Tiranë, si në Republikë. Ndoshta jo me këtë. Ajo që thotë Rezi është pak utopike. Pse? Sepse këta të dy kanë në dorë sistemin zgjedhor. Dhe është shumë e vështirë që të dalë një forcë e re, e cila të ketë kartën e luftës ndaj korrupsionit dhe mbështetjes ndaj spakut përballë dy, sepse kjo do ishte apo jo, pak a shumë, kjo do ishte teza. Nuk e shikojnë në gjykimin e forcës së re, e shikojnë më shumë në sensin e një ndërgjegjësimi qytetar në raport me atë që duhet të kërkosh forcave respektive politike. Do votojnë për dy forca, pra s'ka tjetër, sepse sistemi nuk lejon forcat reja. Forcat nuk do votojnë për shumë, ja ta bëjmë një llogaritje, nuk do votojnë 800.000 socialistë, po do votojnë 750.000. Se 50.000 do mërziten me Ramën për këtë veprim që bëri sot. Nga PD-ja nuk do votojnë 500.000, do votojnë 450.000. Do bie numri votuesve, po ndryshojnë raportin në parlament. Ky është stagnacioni që ka mbetur. Prandaj unë thash që Redi duhet na bëjë emision tjetër vetëm për këtë temë. Në mungesë të opozitës, sepse me drejtë këtu bie dakord plotësisht me ju që kjo është një çështje politike dhe po të kishim një opozitë normale,
kjo gjë do ishte zgjidhur shumë shpejt me zgjedhje, sepse në çdo vend botës, në momentin që ti mban ke veprimet së natyrës, do ketë reagim nga pala tjetër e shëndetshme. Kaq që thjesht. Por në mungesë të kësaj e vetmja armë që ka mbetet tek, le të themi, tek vendosmëria e SPAK-ut. Kjo është një pikë pyetje që unë tani nuk di ç'të them, sepse nuk jam i bindur çfarë do bëj SPAK-u, kaq që thjesht është. Ndërkohë, avokat, me këtë, le të themi, ndërhyrje... Që ta shtojnë që thot Leonardo, sigurisht që nuk e mendoj Leonard SPAK-un parti politike, se pastaj këtu dalim kalojmë në komplet denaritualitet, por ama SPAK-u duhet na thotë zotëri, nga këto hetime do të çojë ndonjë gjë përpara, do ketë të tjera dhe këto duhen bërë shpejt. Nëse lihen, nëse eci me këto ritme, atëherë SPAK-u ka kryer punë për mendimin tim. Avokat, është e qartë që të paktën për ata që na ndjekin, SPAK-u nuk është i Ramës, se deri tani ajo me cilën është ushqyer të paktën perceptimi publik është që Rama e përdor SPAK si instrument për të goditur, për të goditur opozitën. Ndërkohë kemi rastin e Ballukut, e cila është një provë shumë e madhe që tregon që SPAK është një entitet në vete, është një instrument vete, një institucion vete, një instrument madje në duart e Bashkimit Evropian apo në duart e Perëndimit. Cili është opinioni yt aktualisht? SPAK po operon sepse ka vërtet të dhëna që apo ka një skenar për goditjen e kryeministrit sepse është konsideruar nga vetë Rama ndërhyrja e SPAK-ut si grusht shteti, nëse të kujtohet ai momenti i pezullimit. Që ta heqim një herë mirë këtë historinë që SPAK-u është i Ramës, nuk është i Ramës, kjo histori këtu, ky është një debat që është veza pulën apo pula vezën. Po e gjete, ma thuaj që të bjedhëm dakord. Jo, sot besoj ka rënë ajo. Prit, s'ka rënë, se të ta shpjegoj unë s'ka rënë. Se nëse ti më thua mua që SPAK-u nuk që ka i Ramës, atëherë unë ty mund të të rendis jo 1, jo 2, jo 3, po 15-20 raste flagrante ku ka qenë implikuar Rama apo njerëzit e Ramës dhe SPAK-u ka bërë se i rgjiun. Sa të duash? Sipas opinionit tënd. Po pse sipas opinionit tënd? Me Goni Gal që hidhet për Prit Denisi. Jemi ke Ballukun. Po mirë, jepi, vazhdo. Me Goni Gal është regjistruar në 2022-shin. Tani unë dhe pyes Denisin, pse nuk i kërkon llogari SPAK-ut? Se kjo afatet hetimore në lidhje me këtë çështje kanë përfunduar 2 herë, 3 herë. 2022 duhet kishte marrë 2024, jemi 2026. Dakor. Pse për inceneratorin vazhdohet akoma më 7 vite? Që është po ky prokuror, ëh? Po ky këtu është. Pse për teatrin, se këtu është ne na dogji barku për shpinë e xhaxhit të Enver, por nuk e vra mendi për teatrin që i futum rrus për në orën 4 të mëngjesit. Se vetëm në sisteme apokaliptike, diktatoriale, ti si shtet në kohë pandemie dhe në orën 3 të natës shkon dhe prish teatri kombëtar. Dakor. Këto që ka bërë kjo qeverisje, ky kryeministër, janë për të futur në analet historike nga koha e Skënderbeut, më burr. Problemi është që kush do ta shkruajë këtë historinë? Sa do jemi ne gjallë që ta lexojmë, ka një historie. Tani po ti rendisun me qindra. Me qindra, më burr, të këtij SPAK-ut që e ka ndihmuar. Dhe po të them edhe një gjë tjetër shumë të rëndësishme. Këtij kryeministri nuk i ka djegur kurrë ose asnjëherë për vepra penale ose për ngarkesa penale që ka bërë SPAK-u për personazhet të cilët i kishte larguar nga vetja me kohë me vakt. S'ka thënë asnjë gjysmë fjalë për Arben Ahmedin. Bile i bën gjyqin e Fevziu. Po, dakor. Apo edhe për njerëz të tjerë. Po. Sepse këta njerëz ai kishte hequr. Pra, kur flisnin para 1 viti sa 2 vjetësh që SPAK-u i Altin Dumanit. Shumë e rëndësishme ky emër. Për atë çka bëri, jo për atë çka s'bëri. Dhe prandaj të kam thënë këtu që do jetë dita me natën SPAK-u i Klondia Braus në raport me SPAK-un Altin Dumanit. Ditë me natë. Ma e mend këtë që po të them. Dhe do ta shikosh. Sepse ai SPAK-u i Altin Dumanit ishte regji. Dhe regjia kalonte nga ERTV-ja.
Ne mani me në të vënd, se tani s'dalin, se kemi dalë të atë podcastit dielës, flasim. Ngrihen robi pik njëzit me ditën e diel, me vend shkojt pik kafe në 3, se ditë e diel du të me shoh këtë. Po ndroje Allah kanalin. Po s'ka në të gjitha ai. Të gjitha. Shi Facebook, tani çali. Të gjitha edhe Facebook të delaj përpara. Është të mëshme. Tani e bie dakord që çunat e trenit kanë fuqi, se këtu kjo ishte pyetja. Rasti Belinda Ballukut, unë besoj se është një indicje ose një kërkesë, besoj është analizë e ndërkombëtarëve. E Bashkimit Evropian për SBA-ve, se SBA-t sikur nuk është se janë shprehur më shumë se sa. Domethënë Bashkimi Evropian është shumë më i qartë në raport me të tregoj një gjë që ja thash këtij jashtë kamera. Ngjoj një sekond tani. Po. Që lidhet me këtë ndërkombëtar. Ma mend para ca ditësh ku doli Sultan Sorreli dhe tha këta tha që janë mes neshta që anglisht folsit që flasin. E mban mend para ca ditësh. Po se nuk është se e kam gjek të tij. Dhe gjithë historia ishte që po mundohem domosdoshmë që mos e them troç fare. Një shtet i Bashkimit Evropian, i rëndësishëm i Bashkimit Evropian, ka treguar një interes të veçantë për portin e Durrësit. Dhe këtë gjë ja ka dërguar të gjithë dosjen penale sipas këtij shteti, ja ka dërguar SPAK-ut nëpërmjet shtetit shqiptar, pra në rrugë jo zyrtare. Po. Dhe kjo teorikisht dhe praktikisht ne na bën një shtet kartoni, sepse nuk mund ta bësh një gjë të tillë, cili do qoftë ky shtet. Dhe Amerika vet, sepse për ta bërë për të çuar një dosje në SPAK apo kudo qoftë, kalon nëpërmjet Ministrisë së Drejtësisë me letër porosi dhe kalon aty. Pra këta e kanë kaluar këtë histori dhe normalisht sultani u acarua dhe tha këta anglisht folsit, tha nuk e se bën kështu, domethënë morëm krah dhe asolën te SPAK-u. E folën me një ministër aty që e bën këtë gjë, po e bën në mënyrë jo zyrtare. Dhe ndodhi që 2 ditë më vonë, 3 ditë më vonë SPAK-u shkoi dhe e konfiskoi aferën e Porto Romanos, atë 400 milionë euroshin. Pra këta ndërkombëtarët, po duhet të them, kur vjen puna për gjëra të cilat kanë interes të fortë strategjik, se porti i Durrësit është interes strategjik, jo për Shqipërinë, për gjithë Ballkanin. Sigurisht që ndërhyn. Në rastin Balluku kush po ndërhyn është pyetja. Edhe në rastin Balluku i spalli armisë kryeministri. Para fiks. Rasti Balluku është një rast flagrant, të shpjegoj pse dhe e mbyll këtu. Të thash, Unaza e Tiranës 28 kilometra ka kushtuar 450 milionë euro, po them unë. Po të një qoftë se kjo do bëhet siç bëhet në gjithë Europën, një tenderim ndërkombëtar, çdo kompani e huaj e qëndësishme do vinte do merrte pjesë në një tender të tillë dhe do ta bënte dhe ne sot nuk do flisim për një Unaz që është të ikën makina. Po ç'a bëri zonja Balluku e ndau në 7 apo në 8 pjesë, ta jepte një, t'ia jepte Salillarit, një Bashkim Ulet, një Ili Shtufi, domethënë këtyre ato lote. Lubiloti që thot Berisha, se i ka ca gjëra, domethënë do të më ia pranu. Dhe sigurisht këto prekin dhe interesa europiane. Se këtë fund ditës janë dhe paratë të Bashkimit Evropian këtu, më zotëri nderuar. Nuk po flasim vetëm për, pra, kjo lloj qasje, kjo lloj politike financiare e kësaj qeverisje, që unë ja jap tenderin 50 milionë euro Turqit ja fal dhe nuk t'i dhap ty si Itali, motrës Meloni apo vllajt Macron. Se me Mercin nuk merret ky akoma, do filloj të rregullojmë muhabetin, po ky edhe me Macronin e prishin sepse ty të thë mori pjesë këtu te Porto Romano, të mori pjesë kompania më e mirë europiane minimalisht, Vinci sa më e mira, vetëm punonjës ka 290.000 punonjës kjo kompani. Ne kemi 200.000 njerëz në gjithë Shqipërinë që punojnë, këta vetëm punonjës ka 290.000. E skualifikoi. Nuk je denjta për ta ndërtuar portin e Durrësit. Pra kemi të bëjmë me këtë po thua. Nuk kemi të bëjmë me një vullnet politik që lidhet nuk i do t'ja di njëri për këtu, se ti nuk je kërthisë e botës, më burri dhe 1 milion banor që je ti, është një lagje në Amerikë tani, mos na bëni. Rezart, jemi në një trajektore normale të ecurisë dhe shpejtësisë së punës SPAK-ut, apo jemi tek një vendim se kjo po tentohet paktën të elaborohet edhe nga opozita që vendet europiane me nënkrye Gjermaninë kanë një hatërmbetje në raport me kryeministrin Rama dhe mund ta nxisin SPAK-un për të shkuar deri tek kryeministri.
Pra apo jemi në trajektore normale që do përfundojë te kryeministri nesër, sepse ky ka qenë qëndrimi yt I zakonshëm. Unë vazhdoj të mbaj një qëndrim, mendoj që Nuk ka të bëjë trajektoria e cisë re është do shkoj patjetër kryeministri. Qoftë për faktin se ky është kryeministri I korruptuar, se po t'ishe I kryeministri I ndershëm, nuk do kishte ne arsye drejtësia për të shkuar. Po të gjitha faktet tregojnë që kryeministri është pjesë e të njëjtës skem korrupsioni që ka dhe gjithë qeveria poshtë tij. Kështu që në këtë pikë nuk shoh ne arsye pse Spaku duhet devijojë nga kryeministri ta shmang kryeministrin. Kryeministri është pjesë e të njëjtës devizë. Okej, është politikisht pak më I mbrojtur se është kryeministri I Republikës së Shqipërisë. Është gjithmonë shumë herë më e vështirë të marrësh në nënhetim një kryeministër në gjatë ushtrimit të detyrës, do në vullnet politik dhe Shqipëri do të ishte rast I jashtëzakonshëm themi. S'ka ndodhur kurrë. S'ka ndodhur kurrë. Më thënë, edhe kaq sa është arritur, kemi thyer shumë tabu për të arritur në këtë pikë. Të një vetë një rast kur kryeministri dhe ishte Mehmet Çeop, ai vdiq përpara se ta akuzonin. E akuzuan, u vetë përjashtua nga jeta. E akuzuan pas vdekjes, që të jemi sinqert. Problemi është që trajektoria e vetme është kjo e kryeministrit. Pakënaqësitë që ndërkombëtarët kanë me kryeministrin nuk lidhen specifikisht me individin kryeministër. Lidhen me mënyrën se si shteti shqiptar funksionon. Nëse ka një arsye pse korrupsioni luftohet ka gjatë, se korrupsioni gërryen shtetin nga brenda. Dhe ne sot jemi dëshmitarë që të gjithë vetë që kemi një shtet relativisht të kalbur në mënyrën e funksionimit. Mos marrin përmendim gjithë rrugët që shëmben e gjithë tendrat korruptive, historitë që na ndodh që I jetojmë çdo ditë. Që do të thotë për shkak të një pozicioni të caktuar gjeostrategjik që ti ke dhe për shkak të një ndryshimi në politikën europiane, interesi është që ti të përfshihesh brenda komunitetit evropian në kohën më të shkurtër të mundshme. Por kjo nuk mund të bëhet me çdo lloj kosto. Që do të thotë kosto për partnerët ndërkombëtar. Dhe ata kërkojnë ca garanci, kërkojnë ca reforma, kërkojnë ca rregullime. Dhe problemi kryesor që ti ke sot, dhe ky është problemi që ty derivon nga 2016 në vijim, se jo më kohë të ndërtuam. Se gjithmonë do të djegësh të vjen logjike se si erdhëm sot deri në këtë moment. Ndërtuam një gjykat, e kishim një prokurori speciale për krimin organizuar dhe për krimin organizuar, nuk kishim prokuror, ka qenë vetëm për krimin organizuar, dhe reformuam e bëm kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Pse? Sepse këto janë dy fenomenet më shqetësuese që ti ke sot, që të deformojnë jo vetëm strukturën shtetërore në mënyrë si funksionon, por të deformojnë gjithë ekonominë. Ti problemi sot e ke me flukset e parave të pista që të futen në ekonomi, mënyrën si është ndërtuar ekonomia shqiptare. Dhe me faktin, dhe po të marrë faktin më të thjeshtë në fel që është sot në fel. Ti ka 8 ditë që ka luftë në lindjen e mesme, dhe nuk e dëgjuar kryeministri mbledhë Këshillin e Sigurisë Kombëtare me fel për të marrë me naftën o zotëri dashur. Sot që flasim, që të kuptosh sa I kalbur është shteti shqiptar, është ti sot nuk e din se sa janë rezervat strategjike të naftës që çdo shtet ka. Nuk e dini se janë rezerva strategjike të naftës në Shqipëri. Që do të thotë nëse rastësisht lufta zgjat, çdo ndodh, se ka shkuar çmimi I naftës 200 lekë më shumë për litër se ç'ishte para një javë. Dhe ky është korrupsioni. Dhe korrupsioni është atillë në fakt që nuk e lejon kryeministin të thrastat naftës dhe të thotë që çuna uleni pak çmimin. Denis, si e një fjali dhe pastaj vetëm ta mbyllim se vetëm një fjali kam për këtë. E di, më bëri shumë çuditë, por lexoja për lidhje me korridorin 8 dhe korridorin 10, që ta din. Korridori 10 është korridori që kalon, që ekzistuesi, që kalon Sofje, Shkup, Beograd dhe ikën për në Budapest. Pra është korridori që sot haset në tepër për gjitha këto, le të themi, rrugët tregtare. Korridori 8 që ka kërkuar Bashkimi Evropian më së shumti, Italia nga të gjitha dhe Turqia dhe Bullgaria po ashtu, është korridori që u prisha rruga në Prenjas Libraz. Tani, është aq shumë I rëndësishëm ky si korridor, po jashtëzakonisht shumë I rëndësishëm po të them, saqë neve shkojmë ja lëm këtë korridorin 8, e coptojmë në 15 lote, derisa dalësh në qaftan, dhe japim nga këtyre nues PS-s, dues gramoze dhe po ja disa e rëndësishme është kjo. Ta shtoj edhe një të fundit tu. Kjo është çmenduria që ndodh me këtë. Ky është problemi që kemi me korrupsionin. Dhe kjo të ndodh ndërkohë që ti nuk ke port që është pika fundore e korridorit 8. Dhe që ku I qëndron e fakti? Serbët dhe maqedonasit janë në një luftë të hapur kundër korridorit 8. Prej vitesh, sepse ata nuk duan që të bëhet ky korridor dhe të humbasin pjesën themelore që kalon sidomos autostrada që kalon për Beograd. Pra ti I e kaq ti nzar
Sa që nuk arrin dot, domethënë që të bësh edhe një autostradë, po themun, që ka një është jetike për një pjesë shumë të madhe. Se Rama tha ishte BE-ja që disa shtetet BE-s nuk donin korridorin 8 dhe fali sistemit ton ne e miratuam si projekt. Po, ke shumë të drejtë. Prandaj them jo, nuk po hyn debat se nuk e di si çështje. Kam dëgjuar se unë nuk në debate ku gjatë Gjermani 1971 të shikova neve tha u prishëm e kinën, sepse ata thanë po na sillin të skaduar ato kukullat. Denis, fatin e Spakut pas këtij vendimi. Merr informacion nga dy palët, këtë doja të thoj. Unë lexoj shumë fatin e Spakut pas këtij vendimi kryeministit Rama. Unë ta thash, Spaku e ka vetë në dorë fatin e vet. Shumë e thjesht. Ose do kthehet në një provori Tirane, rrethi, ose do vazhdoj misionin për cilin është ngritur. Avokat, fatin e Spakut pas këtij vendimit kryeministit Rama për bllokuar punën e tij. E para njëherë është vetëm ide e Ramës, hapara, për ta bllokuar. Hapara. Ajo që unë do dua të shikoj është, a do arrijë Edi Rama me këtë ekspertin e famshëm të Martakosit që të ndryshoj kodin penal dhe kodin e procedurës penale ashtu si kundër ai dëshiron që ta bëj. Dhe po e bëri, kjo do ka kohën e vet. 4, 5, 6 muaj. Pra brenda këtij viti, po them. Mas 4, 5, 6 muajve po thua dalim tek një. Të dalim tek një. Në rast se aty do kërkohet realisht të bëhet kjo që ka filluar për ta bërë, sepse po të them edhe një herë tjetër, kjo është një gjë që ka filluar tashmë. Dhe Bashkimi Evropian, Brukseli zyrtar dhe Washingtoni do ta pranojnë. Pra Martakosi nuk do të dalin kundër vllajt vet, teorikisht si kundër ka ndodhur me Romana Vlautinin, me Knut Flakenstein, se këtu kemi pasur lloje në Erbur. Po kemi pasur. Kështu që mos u çudit nga kosat e qumshtra që mund të ndodhen edhe në kohë. Në Washingtonit se nuk e shoh siç është Bashkimi Evropian, domethënë që është prononcuar në gjitha ka sjell. Ti je kandidat po themi për kryetar bashkimi Tiranë. Ku e bën fushatën ti mes Tiranës apo shkon Zallherr që ka 200 veta që ka ngelur? Në mes Tiranës ta bësh. Edhe aty në Washington na shikojnë sa është kjo Shqipëria, 1,5 milion. Po mirë. Po mirë, po kjo lidhet me fatin ton. Mirë. Zoti Kthubi, si e shikon fatin e Spakut nëse Partia Socialiste i rri këtij qëndrimi deri në fund pavarësisht presioneve dhe mekanizmave bllokues për integrimin që mund të përdoren nesër? Mendoj që është një garë, jemi një garë ndërmjet Spakut dhe Ramës. Jam kot thash atë çunat e bulevardit me çunat e kryeministrisë me çunat e me trenit. Çështja është kush arrin më shpejt ke tjetri. Do arrin më shpejt Spaku ke Rama apo do arrin Rama më shpejt ke Spaku. Kjo është pyetja dhe kjo ngelet për tu parë. Mendoj që Spaku ka të gjithë elementet për të arritur më shpejt ke Rama se ç'do arrijë Rama te Spaku.